Një arsenal larmësh është sekuestruar nga policia e Durrësit ndërsa gjatë aksionit të zhvilluar në fshatin Shkallnur është vënë pranë nga një 28 vjeçar. Policia tha se arsenali i armëve u sekuestrua në banesën e shtetasit Afrim Hoxha pas informacioneve që kishin marrë në rrugë operative, por operacioni nuk ka qenë i lehtë për Blutë e Durrësit, pasi 28 vjeçari Hoxha i ka bërë rezistencë policisë për disa minuta me radhë. Burime thanë se 28 vjeçari ka kërcënuar forcat e policisë me dy bomba që i mbante në dorë dhe kërcënonte se do të shpërthente nëse policia nuk të rriqej. Pas disa minutash negociatash, Afrim Hoxha është tërhequr nga qëndrimi i tij ekstrem dhe është dorëzuar. Ai është vënë pranë nga shërbimet policore. Gjatë operacionit, policia sekuestroi 80 kallopë tritol, 5 kg eksploziv, 200 copë detonator, 22 copë kapsolla elektrike, 2 mitraloz, 3 automatik model 56, 3 pistoleta model 54, 9 granata dore dhe 7 copë në ndezësa unifikues për 9 granata, 9 predha granat hedhëse të lehta antitank së bashku me mbushet hedhëse 12 kër automatiku, 10 kër pistolet, 3 radiodore për distancat të shkurtra dhe rreth 400 copë fishek të kalibrave të ndryshëm. Një sasi pjesësh të çarmatuara armësh zjarri të llojeve të kalibrave të ndryshme dhe një thik. Gjithashtu sekuestruan për llogaritë hetimi dhe 4 telefona celular. Rasti në fjalë do të vazhdojë të hetohet tashmë në drejtim të përfshirjes së shtetasit të arrestuar apo armatimit të sekuestruar në veprimdari kriminale, si dhe identifikimi personave të tjerë të mundshëm për përfshirje.